Pas 29 vitesh, Universiteti Arteve më në fund do të ketë një piano të reorkestrale. Blerës i saj nuk është as institucioni arsimor dhe asë Ministri Arsimit, por janë 325 vullnetar që me kontributet e tyre bënd të mundur blerën e kse piano orkestrale të e rëndësishme për përgatitjen e brezave. Ishte njësme personale pianistës Merita Regja Tërshana për t'i dhuruar Universitetit e Arteve, ku ajo jepë mësim një piano profesionale pas amortizimit të dy egzistueseve. Mesajë që ju drejtua në një farë mënyrë e shtetit ishte pikërisht këthimi i vëmëndjes nda e institucioneve arsimore në rath të parë dhe kulturore dhe të muzikës klasike, që është shumë e rëndësishme, sepse nuk duhet vetëm të krenohemi me arritjet, por edhe të investojmë. Ende e pandzirë nga kutia, pas duhet të shvendoset e vjetra, rrugëtimi nga Gjermania dhe në Universitetin e Arteve, kaloi me disa peripeci, edhepse e kodit doganori Republikës është Shqipëris, e specifikon se materialet arsimore, shkëndësore dhe kulturore për institucionet publike dhe të kultit përjashtohen nga detyrimet e importit me kusht, në list nuk eksiston pianoja. Kjo është studia radhës. Kishte instrumentat tjilë si fylli, apo për qëko më tete, klarineta, apo daullja që ishin përjashtuar nga tarifat e doganore, dhe nuk eksiston të piano. është instrumenti kryesor për një muzikant. Unë personalisht do të njësë një letër, dërderisë doganave dhe ministrisë arsimit. Një instrumenti tjilë si që është piano duhet të përjashtohet.